COVID-19 nuk ka sjell vetëm probleme të prekshme shëndetësore, por edhe psikologjike. E për më tepër, kur një person është i hospitalizuar, doza e shqetësimit dyfishohet. Psikologja Ariana Relli lëshon një apel të fort për kolegët e saj në vijën e parë të luftës me COVID-19, që të mos anashkalojnë dhe shqetësimet mentale të pacientëve. Ka prioritete, pa diskutim, që një person të vinë në vështirësi në frymarrje ku minimumi oksigjeni nuk mbush shpirtin e ti, pa kohë ke për të marrë në anamnezë edhe çfarë historiku, aq më tepër që nuk shoqërohen me familjar që shumë mirë mund të jenë në burim informacioni. Kështu që unë i ndjej dhe i kuptoj shumë mirë kolegët e mi, por ndoshta është momenti për të vendosur një staf shtes në mënyrë që ata të merren me këtë pjesë dhe të mund të marrin një informacion që të parandalojmë të paktën çfarë komplikacioni mund t'i hapi një mbivendosje e problemeve të shëndetit mendor në këtë rast. Relli sqaron edhe ngjashmëritë e simptomave të ankthit me COVID-19. Startuar nga ai ankthi klasik me vështirësi të frymarrjes, që për drejt kjo është një shenjë që ngjan edhe me atë që mund të japi një infeksion i virusit dhe që i alarmon dyfish më tepër, mund të japi tharje të rrugëve të sipërme të frymarrjes, mund të japi gjithashtu dhimbje koke, mund të simuloj edhe dhimbje trupore dhe deri këtu po përmend gjithçka çfarë mund t'i ngjajë personit me shenjat e Covidit, por që në fakt nuk janë shenjat e Covidit, por janë shenjat e çrregullimeve të ankthit. Ajo çfarë sugjeron psikologja për të kaluar sa më lehtë këtë periudhë të vështirë kolektive, është mos refuzimi i ankthit brenda vetes, jetë e shëndetshme pa vese, mos përdorimi solucioneve që kanë përmbajtje të lartë të kafeinës dhe komunikim sa më social. Thank you.